Komisioni Evropian u bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë të arrijnë një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve, duke vlerësuar atë si thelbësore për integrimet evropiane. Këto thirrje u bën gjatë prezantimit të raportit vjetor të përparimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku për Kosovën theksohet se duhet të shtohen përpjekje thelbësore për zbatimin e të gjitha marrëveshjeve me Serbinë. We are, of course, supporting this process. Ne natyrisht po e mbështesim këtë proces, por ne kemi nevojë për angazhim të plot si nga Beogradi ashtu dhe nga Prishtina në mënyrë konstruktive për ta bërë këtë dialog të suksesshëm, tha Komisioneri Evropian për Fqinësi dhe Zgjerim Oliver Varhelli. Në raport theksohet se situata në verin e Kosovës, një zonë banuar me shumicë serbe, mbetet sfiduese, veçanërisht në fushën e korrupsionit, krimit organizuar dhe lirisë së shprehjes. Komisioni Evropian thekson se Kosova gëzoi një qëndrueshmëri politike me një qeveri me shumicë solide në parlament, puna e të cilit u ndikua negativisht nga atmosfera e polarizuar politike dhe vështirësitë për të siguruar korumin vendimarrës. Sikur se edhe në raportet e mëhershme, Komisioni thekson se Kosova është ende në një fazë të heshtet në zhvillimin e një sistemi gjyqësor që funksionon mirë, ndërkohë që është bërë një farë përparimi, administrimi i përgjithshëm i drejtësisë vazhdon të jetë i ngadalt, jo efikas dhe i cenueshëm ndaj ndikimeve të jashtme. Kosova është në një fazë të heshme dhe ka një shkallë të përgatitjes në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Komisioni Evropian përsëriti qëndrimin se Kosova i ka përmbushur të gjitha standardet për liberalizimin e vizave, ndërsa theksoi se po i mbështet diskutimet me një përdecim teknik mbi këto standarde. Dritoro Arifi, ligjëruesi i marrëdhënieve ndërkombëtare, thot për zërin e Amerikës se këtë vit raporti ka zëra më pozitiv kundrual Kosovës. Ajo që ka vërejt nështë që shumë pozitive që nuk është maja fjalia ka korupcion endemik, por thot korupcioni ende ka nevoj që të luftohet normalisht, është luft permanent edhe për shtetet më të zhvilluara, më të flasëm, për shtetet e vogla si që është Kosova, po ashtu që është nështë jo pozitive, por është në një drejtim të mirë, po themi kushtimisht, kërkon që gjyqësorët të jetë më efikas, sepse sipas raportit Komisionit Evropian, raportit për vendin thotë nuk është shumë efikas, është shumë i ngadalt. Ai thotë se problemi i Kosovës drejt përparimit në rrugën evropiane mbetet mungesa e vazhdueshme e reformave të nevojshme. Do thonë ne nuk kemi kontinuitet që nëse një reformë që i plotëson standardet e Bashkimit Evropian ka filluar për shembull në 2010-ën ajo duhet të përfundojë, jo të ndërpritet dhe të bëhet diçka e re. Pra mendoj që kemi problem në konsistencë të reformave, prandaj edhe kemi shumë ngjecje, sepse në fakt Kosova i ka ligjet ndoshta më të mira në rajonin e Ballkanit Perëndimor, por implementimi i tyre ka ngjecje të jashtëzakonshme. Kto e shon domethënë atë zbrazësirë më të madhe të shoqërisë kosovare, jo vetëm të qeverisë. Komisioni thekson se kuadri ligjor i Kosovës garanton gjithsesi mbrojtjen e të drejtave të njeriut në përputhje me standardet evropiane, por kërkohet më shumë angazhim në garantimin e tyre për pakicat. Sa i përket lirisë së shprehjes, Kosova ka një shkallë të përgatitjes dhe përfiton nga një mjedis pluralist dhe i gjallë mediatik, theksohet në raport. Megjithatë, mbetën shqetësime në lidhje me fushatat e shpifjeve publike, kërcënimeve dhe sulmeve fizike ndaj gazetarëve. Mungesa e qëndrueshmërisë financiare bën mediat përfshirë transmetuesin publik të cenueshme ndaj interesave politike dhe të biznesit. Kosova mbetet vendi i fundit në shkallën e integrimeve evropiane në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.